Xhensila Myrtezaj, bashk me Icon, në plazh, ajo që bie në sy, janë linjat perfekte që ka ruajtur këngëtarja. Këngëtarja e njohur shqiptare vazhdon të jetë shumë e dashur për publikun. Ajo ka filluar pushimet e saj bashk me Bestin dhe Icon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë e ka bërë të ditur vetë këngëtarja përmes postimeve në Instagram. Së fundmi, ajo postoi disa imazhe ku shihet e veshur me bikini dhe ka provokuar ndjekësit me pozat që ka bërë. Këto fotografi u pëlqyen dhe u komentuan mjaft shumë nga fansat e këngëtares.